Euzu billahi semin alimi mine şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ba'd. Vazhdim me mësimet dhe dersit e Ramazanit, ku sot me lejnë Allahut Azze ve Gjell vazhdim me tregimin apo shpjegimin e jetës së Musës alayhis salam. Ku sot me Allahun Azze ve Gjell do të ndalemi te pika e momentit kur Beni Israelet fillojnë me adhuru një veç, e ndreqin një put të vetin dhe fillojnë me adhuru. Tham që për çdo pikë që ta kalojmë do të pyesim, a din dikush diçka rreth kësaj ndodhie? Veç po jo, më intereson. Po, elhamdulillah. Dhe me këtë tregim qenë ka i rëndësishëm, masi që shumica s'po e din. Adhurimi i viçit vjen në kohën kur Musa alayhis salam shkon tek Allahu Azza wa Jall për t'ju shpallë Teuratin. 40 nat Musa alayhis salam nuk është prezant me popullin e vet. 40 ditë. 40 nat nuk është prezant atë. Dhe thamë që kjo ndodh në muajin Dhulqeda dhe në muajin Dhulhijja. 30 ditë të muajit Dhulqeda dhe 10 ditë të para të muajit Dhulhijja, siç përmend Ibn Kathirin komentin e tij. Beni Israelet, në munges të Musës a.s. edhepse Musë a.s. me patlon aty zavend së të vetin Harunin a.s. që ta përcel popullin e ti, ti këshilon, ti ullëzon, ti urdhron ka i mira dhe ti ndalën nga e keqja, por se Beni Israelet, me një fitne dhe vezvese që bëri Samiriu, Samiriu që përmendet se ka qenë një munafik, i cilë në zemrën e ti e mshefke fitnën, mos besimin, kufrin e nga në tjetë të shtiresht e se është besimtari i denshëm dhe i star dhe pasues i Musës a.s. Shkoj dhe ju boni fitnë, shkoj dhe ju boni fitnë Beni Israelve dhe ju tha, Musa e hupi Zotin e vetë dhe shkoj me kërku, e na nuk mundemi me ndejt pa Zot deri sa ti kujtohet ati me ardh. E ju dhe një propozim duke ju thonë që ta ndërtën një veç, një put i cili do të ndërtohet nga pasuria të cilën pasuri e kishin marrë nga Firaunet, apo më mirë thonë nga Firauni kur u largun nga Egjipti, që Allahu a pat leju shkaku se ishin në luft me zvete, Allahu a pat leju që dhe u a pat dhon izën dhe të drejt me marrë pasurin që ishte në brendit të Egjiptit, dhe i tha nga këto pasuri, nga ari dhe argjendi dhe stolit e ndryshme që i kemi, ju tha të ndrejqim një Zot. Atë që e bëri Samiriu është se këti putit, këti viqit, ja hapi dy vryma, njënën nga mbrapa e tjetërën prej ka ona e gojës, dhe në brendit të këti viqit futi një grusht me zalë që përmendën disa transmitime, pasi që kthehet Musa a.s. kur e pyet Samiriu sepse bëri kështu, ai u arsyetu me një arsyetim jo të sakt. Tha, o Musa, unë kam pa diçka të cilën gjë nuk i kam pa Beni Israelet të tjerit. Unë pash kur Allahu Azza wa Jall qoj Gjibrilin a.s. me një kal atë të madhë për të shkatru Firaunin me ushtrinë e ti, e ndjeka atë dhe ja arrita me marë pak zalë, apo me mirë thonë plunë, nga kali Gjibrilit a.s. dhe atë të njëjtën e futa në brendit të viqit, që ishte sebeb dhe shkak që kur të frynë era e fort nga brendia e viqit të delë një zhurmë me madhe si kurse është e palmja e lopës. Dhe kjo i shkaktoi këtë fitnë që kur këta e ndëgjonin këtë palme të këti viqit, të këti puti, zgjoheshin në kom duke braharit, duke piskat, duke valzu, duke lujt dhe fishklu, loznin apo lujshin rreth këti viqit duke manifestu adhurimin e ti. Ja dhe mbilla. Subhanallah, kur ta shohish këtë ndodhi, e shese kjo ven
Kjo vjen pak masi që Allahu i shpëton nga Firauni dhe ushtria e tij. Pak mas asaj, e pa në shpëtimin e Zotit, fuqinë Allahut Azza wa Jall, mrekullitë Allahut i pa në mesy, mrekullitë të cilët mrekullitë si ka pa ummeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E pa në detin të uqa, me gjithat, nuk ditën të regohen të falenderus ndaj Allahut Azza wa Jall dhe të arrujnë besimin e sakë dhe të vërtet. Dhe kështu vazhdoj adhurimi i këti idhuj, i këti idhulli, i këti puti, 40 ditë të plota, ku shumica e Beni Israelve e adhuronin, e madhuronin, madhështonin dhe konsideronin atë si Zot, derisa edhe filluan mutal dhe me përkesh Musën a.s. dhe thonen, ka shku me kërku Zotin, atë që kemi na Zotin, nësë mujna me qëndru, ajë derisa ti kujtot me gjithë Zotin e vetë. Kësi fjallë të kufrit fillun edhe me shprej Beni Israelit në prezencë të Harunit a.s. Kurse Harunit a.s. me gjitha format dhe mekanizmat u mundëke që mi këshilu, mi ullëzu, mi largun nga dhërimi i putit, duke u apërkujtu mirësit dhe begatit të Allahot Azogjel, me gjithat Beni Israelit nuk në dëgjun këshilat të Harunit a.s. dhe në përkëmbën personalitetin e ti, derisa ja lejun vetës që në prezencë të një pejgamberi, ta dhurojnë një veç, një krejës e cila asë nuk flet, asë nuk ban dobi, asë nuk ban dam, asë nuk ju sjellë shërim, asë nuk ju sjellë smundje, pra asë një regull logik nuk ja vlenë që ta dhurojt një krejës e tilë, apo një idhull si që ata pretendonin. Musa a.s. pas 40 netve kthehet tek Beni Israelit. Kur e shet gjendjen e Beni Israelve, Musa a.s. merë dhe plakat ku ishte i shënum të orati, i gjunë në tokë nga hidërimi. Thotë Allah dhe gjallë, gadhëba në esifa. U këthi Musa a.s. dhe kur e pa, u hidëru, Esifa, thot Ibn Kathiri, shiddet të lgadhëp, u hidhëru me të madhe, u hidhëru dhe doli prej kontrolët, si thot Ibn Kathiri, atë shumë doli prej kontrolët, sa që nuk mujti me përmbajt vetën dhe ta vëdison vetën se në dorën e ti e ka një liber të shenjt. Pre piklimit, hidhërimit të madh, këtë liber të shenjt e gjujti në tokë. Dhe një pjesë e plakave u thinë, si që përmendet disa transmitime nga idhërimi i madh, thotë Allah azhëllë, wa eha dhe bira si ehihi e gjurru, dhe kapi vlaun e vetë për koke, disa thonë edhe për mjekre, dhe filloj që ta shkund vlaun e vetë, dhe duke i thonë ati se pse lejove kjo me ndodhë, dhe pse lejove kështu me ndodhë. Tha Haruni a.s. isë të dhafuni, si shpërmendin të Kur'an, tha o musë morën në përkom, dhe u friga që të mos shkaktoj përçarje në mesin e Beni Israelve, e të më thuish, ju lash të unifikum, e ti ma përçove popullin tem, u friga edhe kjo me ndodhë. Tregon, Allahu Azogjel, analizën dhe vlerësimin e Harunit a.s. se akon më i mirë dhe më i saktë me shku, më largu prej këtimve, apo me urdhrun të mirë me të fortë, me shku të Musa a.s. apo me qëndrun në brenditë Beni Israelve. Edhepse shumë djetarë janë të mendimit se Musa a.s. nuk u dashë kështu me usjel me Harunin a.s. Sa që Allahu Azza wa Jall Musa Harunin alayhi salam e arsyeton dikur më vonë në suretul Araf, e arsyeton Harunin alayhi salam duke e përmend se ai e mori shkaqet dhe sebepet, por se Beni Israelit nuk e ndëgjuan, nuk e përcjellën. Thot Allahu Azza wa Jall, ma menake idh ra'aytuhum dhallu la tattabi'an,
I tha Musa alayhis salam, Harunit alayhis salam, atëherë më thosë smujtë as kët me bo. Çka të pengoj? Kur i pove se ata kanë deviju. Që të vish mas meje. Që të vish mund në kodrën tur me më tregu. Me ma bo me dije se kështu ka ndodh, e unë të kthehem. E unë të kthehem ta përmisoj gjendjen. Ta përmisoj halën. Ta bëj punën më mirë. Ti largoj nga shirku dhe kufri. O vëzër e shifni shqetësimin e një pejgamberit të Zotit, kur dikush merë guximin që me bo shirk dhe kufër. Edhe me bo shirk dhe kufër në diçka që zbën dam as dobi. Edhe me bo shirk dhe kufër masi që para pak shkurt kohësh pa në mrekullit e Zotit dhe shpëtimin Allahut ta zogjel që i ardhë prej qelit. Që mas një regull njerëzor dhe logik nuk mban një gjë e tillë dhe nuk guzon që një njeri me aleju vetës një gjë e tillë. Njeri ju a e ban, e ban. Njeri ju a është në përkëmbës, është në përkëmbës. Njeri ju a është i tillë që i haron mirësit e Zotit, i tillë është që i haron mirësit e Zotit. Dhe kështu banë edhe bënë Israelët. Tha Haruni a.s. Inni khashitu an të kule farrakte bejne bëni Israel. Tha o mus, o vla, u friga që të më thush, masani, ti i love bëni Israelet vet, e ata u përqon alo ma tepër. Nuk mujta me urdhru, ka e mira dhe me ndalu nga keqa më brendi, se u bëjke alo ma shumë fitness, ato ishin shumic, na ishmi pakic, sa që përmendet, se vetëm 70.000 veta nuk kanë adhuru Putin. Dhe përmendet disa në transmitime që i përmendim një kethirin, tefsirin e ti, jo këtun të kjo thu që kanë qenë bi 2 milion, bëni Israelit. Pra thot, ne kemi qenë dikon 70.000 që se kemi adhuru Putin. Këto ishin shumit. Po të fillojshan me urdhru në të mirë dhe me ndalun nga e keqa, u bëjke fitne. Po të largojshan nga mesi bëni Israelve dhe me artë ty me të tregu, do të përqashin dhe do të shka përderdhshin. Kështu bile janë me një vend. Po i shprej vlerësimet e vetë Haruni a.s. Po i arsjetot vlaut të vetë, sepse është me kami për të arsjetu, se ka ndodhë një punë shumë e keqe. Dhe është me kami për me lip logari. Që Musa a.s. lip hesab prej vlavet vetë, se të kumblon për gjegjes, të kumblon e manet një punë, pëse se ki qu derin fundë. Dhe gjithë kjo ndodhë me një situatë jashtë zakonisht tensionume. Por arsjetimet duhet të shprehen, të tregohen. A ka mundësi me ndodhë gabim, o vëllezër? Ka mundësi me ndodhë gabim. A ka mundësi me ndodhë lëshim? Ka mundësi me ndodhë lëshim. Por çdo herë ka zgjidhje dhe çdo herë njeriu duhet mu arsjetu. Dhe çdo herë njeriu kur e din takatin e vet, duhet edhe me përmend pikën e vet të dopt. Si që ta Haruni a.s. isë të dhafuni, tha murën në përkom, personaliteti jem nuk është si kur i jote. Ti ki ma shumë qëndrim, ti ki ma shumë hejbet, ti ki ma shumë ndikim, ma shumë ta ka ndrojnë ti se sa mu. E Musa a.s. nuk këshirë një ofësia dhe manifeston revoltën e vetë, të parit ndaj vllaut të vet, edhe pse ishte pejgamber, e përmend Allahu Azza wa Jalla se e kap për kokë edhe e shkund, thotë një kethiri bile edhe për mjekrën e kap. Bile thotë e kap edhe për mjekrë, e shkund, e Haruni a.s. i thotë jebë në ummi. Thotë një kethiri, kjo shprehja më e mirë e vllavit ndaj vllaut të vet. Kur e din se ki gabu, kur e din se ki ka gabu, dhe kur e din se vllai vet shtash po e tepron me qortim, i tha o gjali nonës teme dhe me o vlla, edhe pse kishte prej nonë dhe prej babe vlla, Musa a.s. ja përmendi dhe kujtoi nonën. Thonë disa komentator, ja përmendi nonën për me ja përmendi dhe përkujtu rahmetin e nonës ndaj vlladit, dhe me ki pak rahmet. Ketë mire ki, ama që shtash e te prove,
kur më gjet për flokë dhe për mjekre dhe po më shkund. Kira Ahmet pak ndaj meje. Nuk ja kthej dorën, nuk e nënçmoj, i tha, o, djali në nënës teme, o, vllai jem, ki dhe me kër Ahmet ndaj meje, se une kash pa ta ndovë. I bona se bej, për ti me ndova, e mata me ka krejt, por smujta me gjithë tjetër zgjidhje, për pas se vlerësimin tim, se ma e hajrit është unë me ndejt këto, bile që ato që nuk kanë bo shik, që ato t'i ruj si duhet. Shkoj se shkoj shumica, mos shkojnë gjithë, dhe të mos shka për derdhen. Bile të jemi sebeb dhe shkaktar, që bëni Israelit kështu bashkë me ndejt, e tisht tash ke ardhën i ki truq me një vend, si ki që ka përderdhë në përshkretira, shkode fëthiri edhe mledhi edhe këshiloj, ashtu si që është maj mirë edhe si me ndonë se është maj mirë. Allahu Azza wa Jall, në e bën me dije këtu në këtë rast, qështjen se si Allahu Azza wa Jall, do të afalë shtash këtinve që kanë bo shirkë, umeti që mës lejti e ka pendimin, është umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Që që një vlezër, qëfar mirësie në ka dhonë neve, si kam pas punt umetet tjera. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa idh kale Musa li kaumihi, ja kaumi innekum dhalemtum enfusekum bitti khadikum ul'ijle, fetubu ila bariikum faqtulu enfusekum, dhalikum khairun lëkum inda barikum fetaba alikum innehu huat të wabur rahim. Kur than ben Israelit, o Allah, për kërkojnë tibet e ti, për dojmë mukthi, atër Musa a.s. mua jep gjevapin prej Allahot Azogjel dhe ju tha, o ju popullim, o popullim Musës, ju i banët zulum dhejtës në momentin kur ju e zgjedhët për Zot të juvin atë vëqë që e ndreqit me dur të juaja. Fetubu ila barikum, atërë bëjni tobe të Allahu Azza wa Jall. E këtë tobe da e bëni duke e vra vetën, fa këtullu anfusekum, duke e vra vetën e juve. Se kështu është më i mirë për Allahu Azza wa Jall, e Allahu juve kështu ka mua falë. Thot Ibn Kathir rahimahullah, duke përmend tot edhe tefsirin e Imam Taberiut, Kurtubiut, që përmendin verzionet ndryshme se si Allahu va pranoj teuben ben Israelve. Thuhet që Allahu Azza wa Jall zbritin bi ben Israelit një mjegull të madhe, aq e madhe sa që askush nuk e njifke njëri tjetrin, dhe i urdhëroi këto 70 me veta që nuk e adhuruan viçin të marrin shpata në dorë, edhe se cilë të avret kanë të mrije, edhe se cilë për tyre që ka shpat, të avret kanë të mrije. Pse mjegula që askush mës ta njeh tjetrin? Edhe se këto 70,000 kishen shpat andorë, thujt që atë tjerit jo, kjo është një loj i komentit. Edhe thujt që derin mëngjes, 700,000 bënë Israel në betën të vramë në tokë, edhe Allahu Azza wa Jall u afali atyre të vramve, i shpalli si shahida, por edhe këtimve që mbetën të gjallë u afali gjunahin, dhe zbriti urdhnin e vetë që të ndërpritet më vrasja. Kështu Allahu Azza wa Jall u afali bëni Israelve këtë mëkat të madhë, madhështor nga i cili rënqethet dhe dridhet qeli i Zotit. O gjemat, që qëni mirësin Allahu Azza wa Jall, që Allahu këti umetit të Muhammedi s.a.s. neve, o vlazni, o gjemat, mu dhe ti, se cilit prej nesh, na e kalon derin e tëubës shumë të qelë, me dyre shumë të lejtë, dhe qelë derin kiamet, me dyre qate në masë. Nuk dush me mbyt vetën, si ka qenë të këbëni Israelet, aj që ka bëhon dhe një gjunat të mathë, është dosh me mbyt vetën, për me dëshmu hakikat, se me të vërtet ka bo tibe, që Allahu t'ja falë gjënat dhe delë të mizë dhe i pasër për Allahot Azza wa Jall. Të bëni Israelit, kur një teshës i karon një papastërti, është dosh me marrë dhe me preja të teshë, edhe me e gjujtë, edhe vendi për më ullut ka qenë i caktumë, i e ku i e dush me shku atje më falë. Neve Allah e na i ka bo
temis tokën dhe ujin. Çka do që të përlije tesha e merë një uj, e lam pak të u kri, u pastru tesha. Edhe ku do që donë në tokë mundesh mu falë. Ka s'ka gjami si të ketë tokë dhej mundesh mu falë. Kurse Allah Azza wa Jalla bëni Israelve, u afali këtë mëkat me këtë kusht, duke i urdhnu që të vdesin, të avrasin vetën, dhe kështu të afali mëkatët. Disa komentatorë kanë thonë, Allah i ka urdhnu që se cilët të mbyt vetën, vetë të vritët, që është ma e rëndë, por Allah alem ajo që është, që fle zemra më shtu më është ky koment Ibn Kethiri që thotë, i ka urdhnu atë 70 vetëm që s'kan adhuru Putin, që ato të marrin shpatë dhe t'i vrasin ato 700 mijë tjerë të cilët morën guximin që me bë kët gabim të madh. Nga veprimet tjera që i merrin dhim Musa alayhis salam, është se merrin pyetje dhe Samiriun. Samiriu është personi i cili i frymëzoi Beni Israelit që me bë kët gabim të madh. Çka do të thonë o xhamat? Kur ka një gabim, kur ka një vërejtje, nuk banë me elona shto. Ngoni si kini e vlatë, mësojni këtë mesele. Kini përgjëtësi e olazni. Shko ku i humbjes kësoj tërbijin shpijat e tona, se ndodhin gabime e domaqini smerën pyjtja asë kënd për atë gabim, për dit në ashton gabimet shpijat e tona. Ju dini fort mirë, se në shpijen shqiptare, muslimane, janë do tradita që janë komptare dhe fetare, që qika e ka vaktin e vetë kër ka marrë në shpi, e djali e ka vaktin e vetë kër ka marrë në shpi, e dijet se kër dalin prej shpis du të mi tregu dikujt ku shkojnë, me kanë shkojnë dhe qka vinë. Shpesh në ndodhin këto gabime, na nuk marim masa. Musa alayhi salam si udhëheqës, si lider, na jep një mesazh. Ndodhi çka ndodhi, gabimi sado që është i madh, merre dhe pyete se pse ndodhi kjo. Kur i tha Samiriut, pse ti e bone kët? Tha, unë kum pa diçka të tjerë se kam pa. E kum pa Xhibrilin alayhiselam, e kum djeg fshehur azi, edhe kam marr azzall, dhe kam marr azzall. Dhe nga ana tjetër, kishoni shejtani si ka lut me kët. Apo ki si ka dash ti manipulon Beni Israelit që i ka bindë ato se ki munafik? E nga në tjetër tha, si sharahat na me pas në për shpijat e tona pasurit Firaunit, se dëshmi. E ju thash, hajde ta bëjmë një zot edhe këtë zalin të kemi ku me shtin dikon. So është zali shenjt që i ku marë prej Xhibrilit alayhis salam. Dhe tha, kështu va Musha mendën. Atër Musa alayhis salam ja ndaloj Samiriut që të fletë me çdo kënd nga Beni Israelit. Dhe ju ndaloj Beni Israelit gjithve që të flasin me Samiriun, si që përmendet në Kur'an, por nuk do të ndalim në detaje, me rëndësi është qëllimi i ajetit. Dhe ju tha Beni Israelit prej sot e tutja, askush nuk ka të drejt me i folë Samiriut. Që që një vlazni se e gjeti gabimtarin, i ja kërkoj se bebin që në tardmën me ditë para prakisht me folë që mos me ndodhë ajo, dhe i adha dënimin e caktum. Pse nuk e vraf? Pse nuk e vraf? Thonë disa komentatorë, nuk e vrau Samiriun, sepse ato tjertë hala nuk ishin pikë si duhet në fe. Se kishte në mesin e tyre, që hala kishin mendim të mirë, ka që i Samiriut. Kishin hala mendim të mirë për te. E që të mos ndodhe fitnja maj madhe, e la që të zbutë gjendja dhe qka, i a dha dënimin, më të sakt Samiriut, i dha dënim që as kujt mos keset të drejt me i fol, dhe as kush nga Beni Israelit nuk ka të drejt me i fol Samiriut. Ata e dinin se dikush nëse i fol ati, Allah do të tregon Musës a.s. Dhe do të adin, dhe kështu Samiriu, nga ky dënim, largohet nga mesi i Beni Israelive, fillon me jetu me kafshët e egra të flet me veten derisa u çment dhe nuk i mbet kokër logjike në apo kokër mend në mendjen e tij, në kokën e tij. Kështu ishte dënimi më i mirë dhe më i sakt pa asnjë farpasoje. Çdo më thon se para se më dhon dënim,
ma të mirë. Të na thonë, dyherë, ma të njëherë mëshoj. Sido mos kuro puna dënim, treherë, ma të njëherë mëshoj. Kujtoj mirë, si ki me dënu e vladin tëndë, si ki me dënu punëtorin tëndë, si ki me dënu matë voglin, matë madhin, matë menqmin, liderin, kështu më rrasë, se se dhe ka mundësi me bogabim. Forcë mirë du të me matë para se me ndëshku dikantë. Që të mos shkaktojmë, do me matë mdoje me atë dënim që ja drejtojmë dënim njeriut të caktumë. Prej problemeve që në Musa a.s. më dhemi ka, është një kërkes e jashtë zakonshme e që atyre 70 vetave, të cëdët 70 veta ishin me Musën a.s. në tur, dhe Musa a.s. i marrë me vete, dhe u amundëson që të ndëgjojmë bisedin e ti me Allahun azze ve gjellë. Subhanallah, në kodrën sina, Musa a.s. ta ma mi afrot asoj kodrës Allahu azze ve gjellë, duke qenë së bashku me miqtë e vetë, me 70 vetat më të dallumit nga mesi Beni Israelve, Allahu azze ve gjellë, të cët i zgjedh, vetë Musa a.s. që i urdhënon mu vesh me roba të mira, që i urdhënon mu parfymos, që shonë i vllazni, deri sot mbetet kështu. Kur njeri u shkon takim me Allahun azze ve gjellë, veshët mirë si kushi, parfymosët si duhet. I zjedh robat më të mira. Na me Allahun azze ve gjellë kemi takim çdo namaz. Dhe kështu është edukata terbije e muslimanit, që çdo namaz të jetë sa e sa më bukur i veshën, i parfymosën, i regullum, sepse ka takim me Rabbul Aliminin Allahun azze ve gjellë. Kështu edhe bëni Israelet u regullun, u drejtun, u parfymosën, dhe shkun me ndëgjun bisedin e Musës a.s. me Allahun azze ve gjellë. Dhe këta i thanë, o Musa, a ka mundësina me ndëgju shaki me folë me Zotin? Dhe Allahu azze ve gjellë u amundësoj që me ndëgju një gjëtë tirë. Dhe zbriti rej prej qerit, mjegula, por se dijet fort mirë, si që përmedit në shumë transmitime, kur Allahu azze ve gjellë bisedike me Musën a.s. Ashtu si që din Allahu subhanu wa ta'ala, në badin e Musës a.s. u shfaqte një dritë, një nurë, i gjelbërt, i jeshilt, e cita ndryqek e gjdo së në rësti. Dhe këto bëni Israel ndyqojnë, gjdo fjalë që Musa a.s. e bisedon me Allahun azze ve gjellë. Veçori e këti umetit, që askush po nuk ka mujt me ndëgju, ndo një pengamber pas kësaj, kur ka bisedu me Allahun azze ve gjellë. Kanë dëgju fjalë të Zotit me veshtë e vetë o gjematë. Dhe këta ranë në sejgjde, kur e panë këtë mrekulli jashtë zakonisht të madhe. Ranë në sejgjde, nga se ju zbut zemra, u knaqën me këtë ndëgjim, dhe Allahu a plotësoj një dëshirë jashtë zakonisht të madhe. Por, subhanallah, ta ma më kryhet, biseda e Musa a.s. me Allahun azze ve gjellë, ata qëto më të mirë të gjematë. Qëto më të mirët, qëto 70 veta që i zgjodhi Musa a.s. në mesin e qëtynve milionave, 1 milion e tepër e 2 milion e tepër që i kishte me vete, që shoni që ka ndodhë ma ata. U idh kultum ja Musa, lën nukmin e leke hatta nër Allah e gjahratan. Kështu i thanë Musa a.s. Musa a.s. kër i pyti, a u knaqët, a ju shtu i mane, se sa punë e mirë, që ndodhi me juve, qëfar begati dhe mirësie në dha Zote. Ata që ka thanë, o Musë, ketë mirë, ama na nuk kina me besu, deri sa ta shofë me Allahun ashiqare. La ilaha illallah. Zulum, njerës për buzës të mirësive dhe begative të Zotit. E ndëgjun fjalimin Allahut me pengamberin e vetë dhe i vetëmi, të vetmit njerës në historinë e njerëzimi që i kanë dëgju këto biseda, njerës të sjesht, janë këto 70 vetë al gjemat. E ndëgju në këtë bised, dhe me gjithat, që shoni nuk ndalën, nuk din më këna, shtanë, nuk besojmë na, nuk zonë besë. Deri sa ta shofëmi Allah i na shiqare, edhe na dëjmë me pa. Thotë Allah, fe e khadet humus sa i katu,
Fa akhadhat hum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Thot Allahu azza jall, Allahu ju çoi atyre një piskam, një ushtim prej qelit, një azap, dhe të gjithë ndruan jetë, të gjithë vdiqën. Por shiqoni ajetin kuranor, wa antum tanzurun. Pse ka ardhur wa antum tanzurun? Ju erdhë piskama, vdiqën, edhe ju i përcjellshit e shifshit si vdesin ata. Thonë disa komentatorë, kjo ndodhi kështu se Allahu si cilët një nga një ja mori shpirtin, se cilë e shifke tjetrin duke vdek, këto 70 veta. A dini pse o gjemot? Shta është du t'i tregoj pse? Se cilë prej tyre e shes si vdes miku i vetë. Kur Musa a.s. e luti Allahu në zëgjën dhe ranë sejsh dhe filloj të qaj, edhe t'i thot, o Zot, falva se këto janë njerëzit më të mirë që i kam mesin tim. Këto janë më musliman se këto s'ka atje ku do të shkoj une. Edhe tha, o Allah, si do të kthejmë une të ata tjertë, se kanë me pëthonën na i more burat më të mirë edhe na i vrave dikon për u dhe. Kush do të më beson se me të vërtet ti va ke morë shpiti se une si kun vra. Ata s'po besojnë në prezencë tënde duke ndëgju fjallët e tua, si kanë me më besu mua atje si mu zvetë pa ndihimën tënde. Allahu Azogjel, atër, pranon lutin e Musës a.s. Pranon lutin e Musës a.s. dhe ju thot, thumë me ba'athnakum min ba'di mautikum, la'allekum të shkurun. Thot Allah Azogjel, e pastaj juve, ju rinjallëm një nga një, pasi që vdicet, që ju kështu të regojni më falëndërus. E thot Ibn Kathirin në koment, Allahu Azogjel, si cilit një nga një ja ktheu shpirtin, e rinjallit të parin, e masi e rinjallit të parin, e rinjallit të ditin, që ki i parit jetë dëshmitar, Allahu theu ligjin e vetë mbi këtë tokë, se kur dikush vdes nuk ka më rinjallin këtë dunjo, do të rinjallit vetëm në ahiret. Jo, këtire va mundësoj, mu rinjallin këtë tokë, edhe va mundësoj që se cili ta shef rinjallin e tjetrit, që të bindët, sa Allahu Azogjel ka fuqi të bënë gjithë sen, të ishtot imani dhe të regon falenderus, ka shë Allahu Azogjel. Kështu a gjemat, Allah e rinjallit të parin, pas taj të dytin. E ky pari e pas i rinjallit i dyti. Këta dy e pas i rinjallit i treti. Këta tre e pas i rinjallit i katërti. Që të bonë ma musliman, a ma apet, beni Israelit, beni Israel, nuk ndryshuan fatkecisht për pas e pak prej tyre, ku me lejnë Allah të zvëgjel, pjesën tjetër e vazhdojmë në ditën e nesër me mas namazët e drekës. Allah në zvëgjel e lusë, që të shpërblen me të mirë atë ditë pa numërta, që në zbukurut këtë mëgjlis me prezencën e juve, të shkun se va për çdo hap, për çdo moment që argjut këto, u elhamdunillahi, Rabbin alemin.